Pak minuta pas shpërndarjes së lajmit nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky për një luftë në Ballkanin Perëndimor, ka ardhur një tjetër deklaratë bomb kësaj radhe nga një ekspert shumë i njohur amerikan. Njëkohësisht me fjalën e Edi Ramos që në videokonferencë përshëndeste Aleksandr Vučićin në panairin e verave të Ballkanit hapur George Friedman, një strateg amerikan gjeopolitik po nga kryeqyteti serb lëshoi fjalinë e frikshme. Deklaratën e Friedman e bën publike një nga mediat më serioze në Serbi, e përditshmja Danas, e cila prej vitesh financohet nga amerikanët. Siç bën të ditur Danas Friedman, presidenti i Geopolitic Futures, tha se patjetër do të vijë një rendiri botror dhe se nuk do të jetë si riorganizimi që ndodhi pas rënies së Bashkimit Sovjetik në 91-shin. Një rirregullim i ri do të dalë nga luftrat aktuale dhe luftrat e prishme. Lufta në Ukrainë është ndezur për gati 2 vjet. Ka aludime se mund të arrihet një marrëveshje paqe, por konflikti vazhdon. Përplasja midis Hamasit dhe Izraelit ka rreth një muaj që trondit botën dhe është ndoshta konflikti më i ashpër dhe më i pamëshirshëm i parë në një vend ku lufta egër është kthyer në një lloj arti, thekson Friedman në artikullin e anonçuar nga Danas. Sipas tij, dy burime të rëndësishme në kupolën amerikane i kanë bërë të ditur se Serbia po përgatitet për luftë. Serbia dhe Kosova bën një luftë të përgjakshme në vitet 98-99, në të cilën SBA dhe NATO u rreshtuan në anën e Kosovës dhe bombarduan Serbin. Shpresoj që këto burime të jenë gabuara, por mendoj se do të ndodhë një luftë tjetër e cila do të përhapet edhe jashtë Ballkanit, thot Friedman. Danas thekson se strategu i njohur parashikon që kinezët pushtojnë territoret kufitare pranë Filipineve. Japonezët kanë deklaruar publikisht se do të punojnë për të forcuar mbrojtjen e Filipineve dhe do të ndihmojnë duke dërguar anije luftarake në rast se Kina sulmon. Japonia e njoftoi gjithashtu se po rrit bashkëpunimin me Malajzinë. Përveç kësaj, Kina dhe India po bëjnë luftë për te kufive. Japonia i ka thënë Indisë se është e gatshme të ofrojë mbështetje të papërcaktuar, thekson Friedman. Ai deklaron se Kina nuk ka fuqinë detare që të tjerët besojnë se e ka, por gjithsesi është një fuqi e madhe. Kështu vendimi i Japonisë për të sfiduar Kinën edhe me mbështetjen e SBA-ve përfaqëson një rol të ri për Japoninë në pajisorin perëndimor me të cilin Kina mund mos jetë në gjendje ta përballojë. Ekonomia e ngadalësuar e Kinës po dobson gjithashtu qeverinë e saj. Friedman shton se Turqia po hyn politikisht në Azinë Qendrore, e cila është një zonë me rëndësi të madhe për Rusinë. Kjo krijon një situatë potencialisht shpërthyese. Tensionet në Azinë Juglindore, Ballkan dhe Europën Lindore, lindjen e mesme dhe Azinë Qendrore nuk janë të lidhura ndjeshëm. Kjo nuk është si lufta e dytë botërore, ku kombet ishin të lidhura së bashku, si Gjermania dhe Italia, ose SBA dhe Britania. Në atë rast, gjerimi i luftës u mbështet nga interesat e përbashkëta. Në sistemin aktual global, duket se nuk ka asnjë lidhje midis luftrave të ndryshme në vazhdim dhe të mundshme. Është e vështirë thotë ai të kuptohet pse duket se ka një përhapje të konflikteve të vazhdueshme dhe të mundshme pa një themel të përbashkët. Por si gjithmonë ka pyetje të cilave nuk mundi përgjigjem, pse japonezët po tundin shpatat e tyre në të njëjtën kohë që palestinezët dhe izraelitët janë në luftë dhe shtetet ballkanike po dridhen, jo vetëm që ka një sër realitetesh dhe mundësish luftarake, por ato po ndodhin në të njëjtën kohë. Mund mos ketë një përgjigje për pyetjen, thekson ai, por SBA-t ndoshta janë pjesë e mozaikut. Shumë njerëz të arsyeshëm mendojnë se SBA duhet përfshihet më shumë në luftra, edhe nëse ne nuk jemi të interesuar drejt për to. Por SBA është hegemoni globale, ekonomia më e madhe në botë dhe fuqia më e madhe ushtarake. Këta faktorë përfshijnë SBA-n me shumicën e vendeve në botë, qoftë nëpërmjet lidhjeve ekonomike apo aleancave ushtarake. Avantazhi është se SBA ka zgjedhje. Por si Britania dhe Roma më parë, SBA duhet përfshihet në mënyrë selektive. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mundën Japoninë në luftën e dytë botërore, fituan luftën në Ballkan, ndihmuan në krijimin e Izraelit dhe formësimin e Ukrainës. Ndërsa shikojmë këtë listë të luftrave aktuale dhe të mundshme, SBA është thellësisht e përfshirë në shumë mënyra. Pra vendi që lash nga lista janë SBA-t, të cilat tragjikisht mund të hyjnë në luftë se nuk kanë zgjidhje tjetër. Friedman është gjithashtu një autor bestseller i New York Times, libri i fundit The Storm Before the Calm, përshkruan se si SBA-t arrin periodikisht në një pikë krize, ku duket se janë në luftë me vetveten dhe më pas rishpikin Amerikën. Dekada aktuale është e tillë, shprehet Friedman në libër, që do të sjellë përmbysje dhe riformatim dramatik të qeverisë amerikane, politikës së jashtme, ekonomisë dhe kulturës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.